kur thonën se 20 vjet nuk është bërë kur gjo, vest per, ter, vjedhje, hajni, kjo ka qenë një farë forme... Akuzë e rëme. Akuzë. Ta është vinë Amerikanët, ke para disa ditëve... Ambasadori ri, po. Ambasadori ri, tha, Kosova është një histori ose e suksesit një mërkulli në vete. Mërkulli e ka qështë. Mërkulli. Ta që kanë arritë shqiptarë për 20 vjetë, po bëjtjerë për 7 vjetë, në kanë arritë. Ta është posedurim të politika jashtë, më është edhe pak dhimbje ime shpirtërore, sepse kam shumë për qef. Unë kam një pyetje kështu. Kosova, për shembull, nuk ka staf diplomatik në gjitha ambasadat. Kur krejt bota është në krizë, krejt ambasadat e botës janë në vizje, ne në disa vende nuk kemi ende ambasador. Si komentohet, është kjo mos përvojë? A është në ekselencë, apo çfarë mund të si mund ta shpjegojmë, sepse ne jemi shtet i ri dhe kemi nevojë edhe për njohje, kemi nevojë edhe për lobime, kemi nevojë edhe për miqësi, dhe ne në për shumë shtete mike nuk kemi ambasador. Unë mendoj sikur atë pjesën e parë se janë njerëz, momentalisht janë njerëz pa përvojë dhe nuk e dinë rëndësinë e përfasive diplomatike, sidomos në shtetet e rëndësishme, se mos dërgimi ose injorimi i përfasuesve të vetë, ambasadorve në shtetet e mëdha, shtetet mike, tre është një shaj i keq për shtetin i cilin duhet ta përfasojnë. Unë po du me besu që e kanë nga padia dhe nga papërvoja, ndoshta edhe mungesa e buxhetit, se realisht, diplomacia është një kushton bukur shumë edhe kjo, nështë ashtë dhe kjo arsyja. Po ndër tjera, du ta potencoj për Kosovën, po edhe për Shqiprinë dhe demokracitë e reja që jënë në Balkan, nuk është demokracia vetëm zgjedhjet e lira, parlamenti edhe shteti edhe drejtat e njeriu të këtu. Mirë po është edhe mundësia e barabartë për gjithë. Ne një farë mënyrë nepotizmi edhe dërgimi njerëzve, familjarve në për pozicionet ndryshme, ka bo që një farë forme këtë, dhe më thonë, që mundësia barabartë për gjithë që është shtyllë kryesore e demokracisë, dhe na të mos ta kuptojmë, dhe më na e kuptojmë demokracinë, shtetin si zgjedhjet e lira demokratike, qeverin, parlamentin, drejtat e njeriut, edhe aty përfundon. Mirë po, një ndërshtyllat kryesor është dhonja e të drejtave të barabartat gjithve. Nuk është e thonë tash njerëzit me mbjemra, na kemë rastin Kosovë, mbjemra të ndryshëm politikanve, komplet familjarë të tyre i kije në propozicionet ndryshme shëshmërë, edhe në diplomaci edhe sënë. Kjo është një gabim. Duhet të jepet mundësi edhe shansë e barabartë të gjithve. Një fakt të kemë që e rasti i Sali Berishës në Shqipëri për korupcion progresiv, i cili përshamu komplet familjen e tinaj e kanë ndalue hyrjen në SBA. Është pikrisht këtu. Dhonja e shansave fëmijëve tinaj, familjarëve tinaj për mu pasuru e neglizhimi i pjesës tjetër popullsisë. Njëta na e kemë edhe në Kosovë. Une përshëndes shumë listën e zezë amerikone për e korupcion, unë kësha pas dëshirë që aja listë amerikone edhe në Kosovë. Tash paramendo, na e dim gjithë në Kosovë për shamëllë vesë shqeo në bjemrat. Spo du tash me përmenë bjemrat. Nuk ka nevoj, nuk ka nevoj, nuk kam dëshirë. Po bjemrat e politikanëve caktumë, Vargisët pej kryetarë komune, e ministre, zavens ministre, dhe më thonë një familje tonë, një klani tonë, cilë pa edhe mu më shqetson pëse njerëzit në Kosovë nuk shqetson, pëse nuk e marin seriosisht, po një farmyre e marin si normale atë punë, a nuk është normale, pëse është, kjo është një farmyre lëndim i zemrës demokracisë, zemrë e demokracisë është mundësia e barabartë për nështë.